I nderuar kryeministër zotri Zoran Zaev, zëvendës kryeministër për çështje ekonomike zotri Fatmir Bityqi, të nderuar ministra të ekonomisë dhe të transportit dhe lidhjeve zotri Krishnik Bekteshi dhe Blagoj Boçvarski, i nderuar zëvendës ministër i energjisë të Republikës së Shqipërisë zotri Ilir Bejta, mik i dashur Skerdi Trenova, administrator kryesor i operatorit të sistemit të transmetimit të Shqipërisë, Ekscelenca juaj, ambasadori i Shqipërisë Pato Sereka, përfaqësues të misionit të Bashkimit Evropian dhe Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, të nderuar antar të Komisionit Rregullator të Energjisë, drejtor të ndërmarrjeve energjetike, zotri Ivan Tomšić, përfaqësues i Konçarit, të nderuar deputet, kryetar komunësh, përfaqësues të medjeve, shumë të çmuar kolegë të MEPS-os, po cituan председател на владата господин Зоран Заев, po cituan vicepremier zadužen za ekonomski prašanja Fatmir Bityqi, po cituani ministri za transport i vërski i ekonomija gospodin Blagoj Boçvarski i Krishnik Bekteshi, po cituan zamjenik ministar za energija na Republika Albanija gospodin Ilir Bejta, drag kolega Skerdi Trenova, generalan direktor na elektroprenosni sistem operator na Albanija, vaša ekscelencijo ambasador na Albanija Fato Sereka, predstavnici na misijata na Evropskата unija i na Evropskата banka za obnova i razvoj, počituvani členovi na regulatorната komisija za energetika, direktori na energetske kompaniji, počituvan predstavnik na Končar gospodin Ivan Tomšić, počituvani pratenici, gradonačelnici, predstavnici na Mediumti, mnogo ceneti kolegi na AD MEPS-o. Me shumë krenari dhe emocione, sot vendosim kur themelin e projektit më të madh dhe njërin prej më të rëndësishmeve në historinë e MEPS-os dhe më gjerë, lidhen Maqedonia e Veriut Shqipëri. Unë do ta quaja Via Ignacia Energia. Ne sot hapim dyert për lidhjen Lindje Perëndim, e cila është synim i yni strategjik. Me këtë projekt do të përmbyllen lidhjen energjetike me të gjithë fqinjet tanë. So golema čest i emocji danes zajedno postavujeme kamen temeljni na dosega najgolemijih jedan od najznačajnijih projekti vo istorijata na MEPS-o, no i poširoko vo regionot. Vrskata među našата zemlja i Albanija. Jaz bi go narekol Via Ignacia Energija. Ние денес ги отваряме вратите с енергетското поврзување Исток-Запад, која е наша голема стратешка цел. Со овој проект ќе го заокружиме електроенергетското поврзување со сите наши соседи. Kjo do të na mësoj jo vetëm siguri më të madhe, stabilitet dhe qëndrueshmëri të sistemit ton elektroenergjetik, por edhe qasje në të gjitha iniciativat rajonale të këmbimit të energjisë, si dhe tregjeve të shërbime balancuese e sistemore. E gjithë kjo me qëllim bashkimin dhe integrimin në tregun e përbashkët të energjisë elektrike të bashkimit evropian. Kjo do të thotë për ne konkurencë dhe përfitim ekonomik për të gjithë qytetarët. Ova që një ovozmoži ne samo po golema sigurnost, stabilnost i doverljivost na našijot elektroenergetski sistem, tuku i vključuvanje na site regionalni inicijativi za razmjena na energija, kako i učestvo na pazarite, na balansnite i sistemskite uslugi. Sve su jedinstvena cel objedinuvanje i integriranje na zajedničkiот evropski pazar na električna energija, koji za nas znači zgolemena konkurentnost i ekonomski benefit za site građani. Ne jemi të bërë shumë përpjekje për rritjen e prodhimit nga burimet e energjive të rinovueshme dhe në të ardhmen e afërt presim rritje të madhe të tyre. Kështu që kjo lidhje do të na mundsoj fleksibilitet më të madh për pranimin e tyre në rrjet dhe menaxhimin e rrjedhave të shkaktuara të energjisë nga të njëjtat. Me këtë afrohemi një hap më parë për përmbushjen e agjendës tonë të gjelbërt. Nije pravime napori i očekujeme golem rast vo bliska idnina na proizvodството od obnovljivите izvori na energija. Така što ova vrska ќе ни овозможи mnogo поголема флексибилност во прифаќањето и менаџирањето на тековите на овие извори на енергија,
со што се приближуваме чекор напред кон исполнувањето на целите од нашата зелена агенда. Ky investim ka një vlerë prej 50 milion eurove, i cili është i financuar me grant me vlerë 12 milion euro nga VBIF dhe 37 milion euro kredi nga Banka Europiane dhe mjetet e vetë MEPSOS. Në vete përmban disa komponente, prej të cilëve më të rëndësishëm janë largëpërquesi 400 kV nga trafostacioni Manastir 2 deri në kufit të Shqipërisë, dhe ky trafostacion me ndërtimin e të cilit fillojmë sot. Trafostacioni ka hyrje dhe dalje 400 kV, si dhe 3 dalje 110 kV në drejtim të Ohrit, Strugës dhe Resnës. Kontrata është nënshkruar në janar të vitit 2020 me kompaninë Krate Konçar, e cila është e përzgjedhur në tender ndërkombëtar dhe parashikohet të mbarojë në prill të vitit 2023. Edhe pse në kushte të rënda të shkaktuara nga pandemia, ne arritëm të ja fillojmë me vetëm disa javë vonesë dhe jemi të bindur fort që do ta përfundojmë në afatin e caktuar, ndoshta edhe para këtij afati. Ova investicija skupna vrednost 50 milioni evra, koja financirana su grant od 12 milioni evra na VBIF, 37 milioni kredit od EBOR i sopstveni sredstva na MEPSO opfatja nekoliko komponenti, među koji najznačajniji se 400 kV od dalekovod trafstanica Bitula 2, albanska granica, i ova trafstanica što danas ja započnuvame. Trafostanicata ima 400 kV vlez i izlez i 3 110 kV izleza kon Ohrid, Resen i Struga. Dogovorat je potpisan u januari 2020. godina so hrvatskата kompanija Končar, izbrana na međunaroden tender, je predviden da traje do april 2023. godina. I pokraj teškite uslovi predizvikani od pandemijata, ние успеавме со само неколку недели за доцнување да го започнеме овој голем проект и цврсто сме убедени дека ќе го завршиме во предвидениот рок, дури и пред тој рок. Не кemi dhënë fjalën që do të punojmë pa ndërprerje, që të i përmbushim obligimet dhe detyrat tona. Me këtë rast dua të theksoj që jemi duke punuar në më shumë se 10 projekte, njëkohësisht me qëllim modernizimin dhe rehabilitimin e trafostacioneve, largëpërquesve, mbrojtjeve rele dhe rrjeteve të mençura e të tjera, të cilët kapin vlerën mbi 40 milion euro. Disa prej tyre i kemi përfunduar, kurse në pjesë është në punim të sipër dhe në një kohë relativisht të shkurtër do të i mbarojmë. Nije dadov me zbor дека ќе работиме непрекинато за да ги исполниме нашите опрски задачи. Во ова прилика сакам да напоменам дека MEPSO работи на многу други проекти истовремено со цел модернизирање и рехабилитација на трафостаници, далеководи, релена заштита, паметни мрежи и така натаму во вредност од околу 40 милиони евра. Дел од нив ги завршивме, а дел се во тек, кој за релативно кратко време ќе ги завршиме. Dhe në fund, dua të falemderoj përzemërsisht të gjithë pjesëmarrësit në projekt për përkrajjen e tyre të pa rezervë në realizimin e tij, duke filluar nga kryeministri, ministrat, institucionet shtetërore, kontraktuesit dhe nënkontraktuesit dhe kolegët e MEPSOS. I na kraj, sakam da upatam golema благодарност до сите чинители во овој проект за безрезервната поддршка што ја дават за неговото успешно спроведување, почнувајќи од председателот на владата, министрите, државните институции, изведувачите, подизведувачите и колегите на MEPSO им посакувам многу успеси. Ме фат dhe të na jetë i përjetshëm. Neka një со sreќa и neka një вечен. Tash ftoj mikun tim Skerdi të shënojmë hapjen zyrtare të këtij projekti. Сега го поканувам господинот Скерди Дренова да го обележиме официјално и почетокот на градбата.